Është tronditës rrëthimi bashkëluftarit të Vojokushit, i mbetur gjallë në atë përballjet pasakont me milicin fashiste. Djaloshi Muharrem Llanaj nga Vranishti i Vlorës ka qenë pjestari grupit luftarve, Gjorgji Martini, Sadik Stravaleci dhe Vojokushi, ka parë gjithçka me sytë e tij. Gjersa plagose të rëndë në kokë dhe bie pandjenja në ndronoja të një shtëpie, në dorë mbante granat në pashpërtyrë, pastaj bie në duar të milicis fashiste dhe torturohet. Mirë po dora e fatit që ndronë dhe zgjatur drejti, jetë gjati nuk bëhet jetë shkurtër. Vitën vonë Muharrem Llanaj ka zbardhur kujtimet, luftën dhe përpjekjet krashokve dhe plagë të marra në trupe në shpirë. Pa çka se ato kujtime mbetën të heshtura në bllokun e shënimeve të tij deri në vitin 1991. Ato kanë një vlerë të jashtëzakonshme për të mësuar të vërtetat historike. Autori i kujtimeve të luftës kishte mbetur në harres për arsye të pasbardhura, smerte pjesë në aktivitete, askush ja përmendte emrin, askush se ftonte. Sigurisht që Muharremi ishte i vetmi që do provonte zhgënjime, po çfarë shkruan ai në ditarin e tij? Forumi Shqiptar ka publikuar detaje interesante për ngjarjen fjalë, kështë në vitin 2005, u jeni kurreshtar dhe më dëgjoni. Ka qenë ora 11 e datës 7 nëntor të vitit 1942, kur në lagjen e Kodrës Skuqe në krye qytet u vrambi tank Vojokushi. Ishte çasti që pas 6 orë luftimesh në një koku ishin vrarë edhe dy nga shokët e tij, Gjorgji dhe Sadiku. Ai me një guxim të jashtëzakonshëm u hodh me një tank fashist që po vinte drejt murit mbi cilin kishte zënë pozicion. Kishte qëllim që me atë tank ai të mund të çante rrëthimin e qindra e qindra milicëve që kishin zhotruar të gjithë lagjet. Goditjet nga tanku tjetër erdhën të menjëhershme, aq sa ai nuk mundi të bënte asgjë. Kështu i fillon shënimet e regjistruara në ditarin e kujtimeve Muharrem Llanaj, personi që ka qenë bashkë me Vojokushin atë betejë historike, por që mundi të mbetej gjallë. Ai ishte pikërisht luftari 4 që megjithse ka qenë bashkë me Vojokushin derisa u vra, por që nuk është përmendur në historinë e popullit të tij. Muharrem Llanaj, në momentin që u vra dhe shoku i tij i tretë Vojokushi, ndërkohë që kishte marrë në parë edhe një plagë në kokë, ra pandjenja në antrar të çatisë rrëzuar nga tanku. Për faktin se nuk ishte përtheu granatë e fundit që kishte ruajtur për vetvrasje, a i raj gjallë në duar të milicis fashiste, por si ka ndodhur në të vërtet ajo ngjarje jashtëzakonshme, që do të ngulitej i fuqishëm në historinë e popullit shqiptar, po që çuditërisht emri Muharrem Llanaj do të mbetej në harrez të përjetshme. Për këtë gjë flasin pikërisht shënimet e ditë përgatitura prej vitesh. Enigmën e sqaron vetë autori. Në fillim tetorit 1942, Miladin Popovici, Spiro Bakalli dhe Ramadan Qitaku më nisën përsëri në Tiranë, ku përveç atyre që kishin shkruar në letrën porositën me gojë, që të bizedoja me qendrën dhe të komunikoja se u duhej patjetër një radiodhënëse e marrëse për të qenë e Martaneshit, për të mbajtur lidhje me qendrën. U duheshin edhe para për furnizimin e tre njësive partizane, se disa të dhëna shtesë në gjuhën slave për Miladinin. Mbrita për herë të fundit në Tiranë. Ishte mëngjesi 6 tetorit 1942 në shtëpinë e ije Farkës, ku kisha qenë edhe herë tjera. Tani shkoja përsëri me emision. I pari i takova ishte Sadik Stravaleci. I dha shparullën dhe u përqafuam. U përqafova edhe me Gjorgji Martinin, që strehoi në shtëpinë e nënies, se ishte plagosur në kockën e këmbëse me zilviste. Me njëheri dha shletrën Sadikut për shokun Hysen, do me thëmë për Gogonushin. Në orën 3 mazdites erdi Tarzani, Vojokushi. Këte kisha një hurkin pez, pastaj erdi me Sadikun edhe shoku Hysen, këti i dha shletrën e dyjtë që i adresohej Tarasi, Enver Hoxhës. Pas ndo një ore Hyseni do të vinte përsëri, por kësa here me Tarasin. Në këtë shtëpi Tarasi mori takim me mua, Gjorgji Martinin, Sadik Stravalecin, Anastas Lulun dhe më në fund me Vojokushin, duke u dhënë urdhër të largoheshin nga ajo shtëpi. Disave u caktoi edhe destinacionet në përrethet ndryshme, me që shtëpia ishte lënë vetëm për Vojon. Gogua më dha edhe 200 napoleon për njësitet e veriut, më dha edhe disa udhëzime për radion që do të merja me vete. Unë u bëra gati tikja në një bazë tjetër, por prita shumë orë sa erdhi materiali në gjuhën slave. Mas kësaj ore ishte vendosur ndalim qarkullimi. Kështu që të gjithë të tjerë të larguan nga shtëpia e Farkës për para ndalim qarkullimit. Unë me Gjorgjin dhe Sadikun Angelit të largoheshim të nesërme në mëngjes. Mirë po atë natë ishte vendosur nga fashistët që të kontrolloheshin gjitha shtëpit e Kodrës së Kuqe. Ishin qindra milicë që bënin kontrol shtëpi më shtëpi.
Ne kishim grëndar, kishim grënë edhe hashure që i kishte përgatitur në nia, e pas shakave kishim rënë për të fjetur, kur pas pak dëgjojmë zërin e ijes e cila bënte roje pranë portës të na thoshte, qohuni djema, se armiku po lëvis në përrugë e rrugica. Ishte pothuajse në të gdhirë, ne morëm armët që i kishim në njastik, por Gjorgji kishte 15 ditë që kje plagosur në këmbë dhe me zilviste, kurse Sadiku vuan të nga turbekulozi. Dëgjonim zhurmë në hapave të milicëve fare afër shtëpisë. Vojua mu drejtua mua, mërthesi në krade, shiko milicët jashtë, për ku janë drejtuar. Me njëheru gjëndan rrug i maskuar, si kesh me brekushe e kjeleshe dhe me impal mustakje të mëdha, ashtu kisha ardhur nga mati. Fashistët bëniroje pranë çdo dere, vetëm te dera jonë akoma nuk ishin ardhur. Milicët kur mpanë bërtitën, largohu, ktheu mbrapsht, futu brenda, dhe më drejtuan pushkët. I vura shpejt e shpejt lozin portë se u tha shokve, milicët po afrohen janë shumë, voju anafoli, e janë i pasmejet ka përcej murin që të kalojmë në bacën tjetër. Në atë konë nia me të shpejt pruri një kanë me qumësh dhe në dha nga një bardhak të gjithve duke në thanë, ua kam bërë halal hizmetin, tani qani rëthimin. I dash në nijes të 200 apolonat që më patë dhënë gogua, i pari që kaloj murin ishte vojua, pastajnë e tjerët. Kaluan bacën bacë u gjëndëm në oborën e ishtëpije. Kur doli e friksuar zonja shtëpise, kur na pa me revolvere bomba nduar, hapi portën, që të nëzirte në rrugicë, por u fut shpejt brënda, ka ushtri italiane, na tha. Dhe ne i pam me sytan milicët me mitroloze pushkë që i drejtuan nga ne duke thirur, komunistët, komunistët. U larguam në një bache tjetër, këtu kishte një pushkë, grisëm gjitha dokumentat që i kishme i lidhë me gure i hodhën brenda. Në këtë kohë voju am urdhroj që të ngjitesha tek një pemë madhe që gjendej aty, për të parë se ku ishin milicët. Ju ngjita pemës në maj, por më diktuan. I kisha parë që ishin shumë milicë. Një mitrolos mi pullazin e shtëpi filloi të më qillonte dhe vojua më foli, zbrit shpejt. Ishim të rrethuar. Dëgjonim zërat e milicëve që thoshin janë shumë, është udhëheqje e Partisë Komuniste. Kujdes se kanë mitrolos. Kjo ndodhi kur automatiku i vojës nisi të shtjerë dhe pasti filluam edhe ne të qillonim me revolver dhe të hidhnim bombat e dorës. Vojua për me spredhave kaloi mbi një mur që ishte rrëth 30 metra larg nesh, duke rënë oborë në një bachevani. Kështu bëra dhe unë, në atë ko vojua u plagos në kofsh dhe mua më kapi një predhë në kohë. Shqyja mastarë të gjaketës vojus për t'i lidhur kofshën, por a i hoqik putësën dhe pam kishte mbushur me gjak. Nga që s'kishim rrugdale, vojua ju vërvit mbi shpin një tanku, donte që me të të qante rrëthimin e disa qindra milicëve, por një tanks tjetër e qiloje ngeli për një qas të ngrirë atje, mbi tanks. Kurse unë hodha njërën nga dy bombat që më kishin betur. Bombën tjetër e mbajta për vetvrasje, por ajo nuk më ndezi. Shtëpia nga cila luftova urzua nga tanket, kur mora edhe plak të tjera në kokë dhe mbeta pandjenja poshtë mureve të rëzuar. Në orën 11 të pasdites së 7 tetorit 1942, beteja e Kodrës Kuqe kishte përfunduar. Faleminderit.